Falëmbështetje së doktor Milen Vrabevski dhe fondacionit të tij Kujtesa Bullgare, vjen në Korçë edicioni i dytë i nismës Bullgaria dhe Shqipëria, bashkë për edhe një fëmijë të lindur, duke sjellë sërish mbështetje mjekësore për çiftet që përballen me sfida në riprodhim. Pas interesit të lartë dhe rezultateve pozitive të shënuara gjatë organizimit të parë në nëntor të vitit 2025, iniciativa rikthehet për 3 ditë me radhë, nga 27 shkurti deri në 1 mars. Konsultat do të drejtohen nga mjeku specialist Gjorgi Nikolov, drejtues i Repro Biomed, i njohur për ekspertizën në trajtimin e infertilitetit dhe teknikat e riprodhimit të asistuar. Kemi ardhur këtu të ndihmojmë çiftet që kanë probleme me riprodhimin. Këto probleme jasin kudo dhe sidomos në gadishullin e Ballkanit, kështu që është shumë e rëndësishme që t'i kushtohet vëmendje problemeve dhe të merren masa në momentin e duhur. Dhe ne me dëshirën më të madhe jemi këtu që tregojmë se cilat janë problemet dhe të ndihmojmë me atë që ne mundemi. Do dëshiroja që do mos jetë vetëm takimi i dytë, por të jetë një vazhdimsi e bashkëpunimit midis njëri tjetrit. Problematikat në qytetin e Korçës nuk janë thjesht vetëm në ginekologji, por janë edhe më gjerë dhe dëshiroj që ky bashkëpunim të vazhdojë sa më gjatë dhe të kemi rezultate sa më pozitive. Me vizitat që janë sot, të zgjidhim ato problematikat që ekzistojnë në rastet që do të shikojë doktori sot. Nisma organizohet dhe financohet nga Fondacioni Kujtesa Bullgare në partneritet me Fondacionin Dua Bebe dhe me mbështetjen e Shoqata për Mirësi Bullgaro-Shqiptare në Korçë. Lufta kundër krizës demografike dhe të paturit e një fëmije është një nga kauzat e mëdha të fondacionit dhe ne ndihmojmë njerëzit prej shumë vitesh. Për mua është krenari të ndihmojmë persona me probleme riprodhuese dhe falë mbështetjes financiare të fondacionit, por edhe ekipeve të ndryshme që punojnë, momentalisht kemi bërë 46 bebe dhe 2 rrugës për të ardhur në jetë. Nuk do jetë hera e fundit që vim këtu pasi shumë çifte u drejtuan tek ne dhe ne duam t'i ndihmojmë. Në këto 2 ditë ne do të bëjmë disa ekzaminime falas. Këtë herë do të ofrojmë edhe një ndihmë psikologjike dhe kush ka dëshirë mund ta marrë falas këtë ndihmë. Besoj se duke pasur një përvojë si në Bullgari dhe Europë, duke u kujdesur edhe për shëndetin mendor, gjërat ndodhin. Unë jam një grua që kam pasur probleme riprodhuese dhe kam kaluar këtë rrugë. Problemet riprodhuese nuk janë vetëm probleme shëndetësore, por edhe emocionale, ndaj që nga viti 2008 deri më sot, Fondacioni Dua Bebe ka 10 psikolog në të gjithë territorin e Bullgarisë. Gjatë këtyre ditëve do të ofrohen kontrolle të specializuara falas për gra dhe burra, përfshirë konsult mjekësore, ekografi, pap teste, si dhe spermogram.